Pra ministri është thotë si ministër dhe nuk është si individ. Dhe kur ikën ministri, vjen ministri tjetër. Me këtë rast, duke qenë se Elva Margariti me datë 15 janar është shkarkuar nga kuvendi i Shqipërisë me propozim të kryeministrit Edi Rama dhe ka marrë detyrën ministri i ri Blendi Gonxhe, ne u drejtuam me një kërkesë gjykatës së shkallës parë Tiranë për të kuptuar se kush ishin antarët e bordit mbas shkarkimit të zonjës Elva Margariti. Dhe përgjigja që ne marrim me një shkurt, pra rreth 17 ditë mbrapa shkarkimit të zonjës Elva Margariti, është, si që shikoni, kjo është përgjigja, është e datës 1 shkurt 2024, nga kancelari i gjykatës së shkallës parë, dhe, si shtot më po, që referuar kërkesës që bashkë me avokatin e çështjes Franci Nuri, ne i dërguam gjykatës, e thot më poshtë, ja ku është, vendimi i fundit që ka marrë ky bord është vendimi i datës 21/7/2023, që është në fuqi edhe sot, pra ku ka vendosur që ministri i Kulturës Elva Margariti është bashkëdrejtor, Martin Mata është bashkëdrejtor, Sander Sarapuli, Klesta Qirici dhe Richard Horx janë 5 antarët e bordit Butrindit. Dhe po ta zbresësh poshtë, ndryshime të mëtejshme nuk ka. Pra ne sot në shkurt të vitit 2024, në rast se bëhet një mbledhje e bordit të Butrindit, ne kemi atje 4 përfaqësues privat dhe vetëm një drejtoreshën e Institutit Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore Klesta Qirici, për cilën do të sqaroj pak më vonë pozicionin.